Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në natën më të bukur të vitit, të fundit për vitin 2019. Sigurisht që do t'jemi bashkë për me nda këta minuta ose këto orë të fundit të vitit 2019. Mirëmbrëma gjithve nga unë Durim Xhema. Mirëmbrëma gjithve nga unë Edita Doli. Sonte do t'jetë një natë e bukur. Besoj edhe për ju që na ndiqni në për gjitha ekranet e juja në mbar trojet shqiptare. Për një arsye shumë të madhe, Durim Xhema, për një arsye shumë të madhe. Shumica në për familjet e veta sonte kanë mbledh edhe shoqni, po si shoqnia jon, jo. Atëherë ne kemi mbledh një shoqni, jemi mundu që të gjitha familjeve të ju vim në krah ose të ju shkojmë musafir me shumë artistë të ndryshëm nga trevat shqiptare. Kosovë, Shqipëri e Maqedoni, ne sonte i kemi bo bashk muzikat nga gjitha këto treva që do të servohen në këto orë festive e do të bëjmë gëzuar bashk. Atëherë kemi nda shumë momente të bukura gjatë gjithë vitit këto në radio televizionin Dukagjini, e sigurisht që edhe kjo natë festive e meriton të ndahet së bashku me ju. Nuk do t'jemi vetëm unë dhe Edita në këtë prezentim, mirë po do i kemi edhe kolegët tanë, zërat e të cilve ju i dëgjoni në radio Dukagjini. Edita? Kemi ekspert muzikës dhe analist muzikës. Për shembull, çashtu i kemi vlerësuar na. Eksperti muzikës është një prej këngëtarëve të njoftun e që është bashkues të fundmi në ekipën e radio televizionit Dukagjini, që është Artan Bakija. Mirë se erdhe Artan. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Sa bukur, sa shkurt e ka Artan. Çka shkurt ekipin me? Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjeta. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Po kjo është i gjatë, i ka Mama, fjalë të shkurta. Fol çka ki me thonë. Çka ki me thonë? Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje dhe urime për dëgjuesit dhe shiqësit e radio televizionit Dukagjini. Në këtë natë të veçantë të ndrimit të motmotëve, përfundon një cikël i një vitit me 10, filloj me 1 me 20, dhe urojmë që ky start i ri të jetë i mirë për gjithë ne, për gjithë shqiptarët, t'i kalojmë gjitha sfidat. Pikrisht, kalimi gjitha sfidave sonte do të paraqitet në aspektin artistik, në skenën të cilën e kemi bo enkas për ju shiqus të dëruar të radio televizionit Dukagjini. Sonte do të performojnë shumë ansamble nga ato të cilat mbartin vlerat mirëfillta të muzikës shqiptare. Do të jetë gjitha live për herë të parë në një televizion shtetëror të Kosovës, i gjithë programi do të jetë live. Ekipet do të vinë nga jugu deri në veri, duke mos u anashkalu askush, dhe mbi të gjitha sonte kemi festën e përbashkët. Sonte gjithë këtu që jemi shqiptar, edhe si tillë do të mbetemi gjithmonë, përkundrejt politikave dhe ideve të ndryshme që tentojnë ta bëjnë një ndamje të tillë. Ne jemi bashkë, këta sonte do ta tregojmë në skenë me këngë, me valle dhe me këta artistat mrekullueshëm, të cilët i falenderojmë që sonte janë bashkë me ne. Artani, unë e thash pak ma herët që është edhe këngëtar. Ketë këto fjalë që i tha kish mujt tuk numi, thonë. Se nuk e dia kish mujt. Pse? Se nuk dia mund me i artikulu. Se dia, Arta dyshoj. një ritëm, apo një ritëm? Jo, ka mundësi kështu. Pak ma vonë, tash pjalojmë radhën tjetër kuj, pak ma vonë, krejt to që i Do me thash... thonë pak ma vonë kemi me ndëgju të knu. Pi përmëtoj që krejt to që i thash, pak ma vonë, do t'i... Nëzirë në ritëm. Do t'i kalojnë muzikë edhe besoj që krejt kimi kuptu gjurë. Faleminderit shumë. Në anën tjetër është kolegu ynë Artan Bakija, i cili zërin e të cilët e dëgjoni çdo mëngjes në emisionet e radio Dukagjinit. Mirëmbrëma, të kanë përzgjedhur sonte si një analist të muzikës. Po, është e vërtet, abi? Nuk di sa jam analist dhe ndoshta për këta dhe pat frikë me kënu Artani për shkak të analizës. Po, unë e di që vitin 2020 po filloj mbar, po filloj si pjesë ansamblit Shota, po më pëlqen kjo vija shumë këtu. Edhe sonde kam u dhejq valen, a pëshej pari kam dalë. Po thua, a i dosh me marrë shamin, abi? Me shamit kuqe. Po, shamia kuqe, do më thonë është një fillim barë, tash nga bet vetëm kostumin e bukur të këtyre. Ta kemi porosit, po e ki pak numrin ma gjarë, deri sa... Po, u desh me porosit jashtë Kosovës. Atëherë, po këthemi këto, edhe abive që përmendja Ansamblin Shota e dit, po isheni edhe jo të gjithë në përmjet ekranit.
janë edhe këta këto për mas. Për shembull, për Ansambli Shota, mu po më duket më serioz personi i parë që e ki tema afër. Po, është figurë edhe, është figurë Shotës. Është figura Shotës. Unë kisha dashur shumë, a mundesh bre të lutem një stil më jam sugjuar? Po, një kërcim të lehtë, një lëvizje të lehtë për shembull. Ma të lehtë. Ma si veç jemi në fillim, është fillimi i natës. Ma të letën. A mundemi? Urdhëro Durim Xhema. Jo jeni? Besnik Grajqevci. Besnik, të lutem, ma mëson një lëvizje të lehtë. Sa më të lehtë. Jo shumë të lehtë, lutem. Hajde. Ti sigurt mundesh mi bëj këto. Të lutem, të lutem. Të lutem. Të lutem. Bravo! Gati, gati. I mirë jam, a? I mirë jam, a? Nesër, zavendësom. Unë jam figura. Atëherë, pa unë përko, unë kisha dasht me vazhdu me performancën e Ansamblit Shota e pastaj do të kemi muzikë gjatë gjithë kohës, muzikë të mirëfill të Shqipe. Kam përshtypjen që kur nuk i keni ndëgju bashkë gjitha trojet shqiptare me muzikën ma të bukur në botë që e kemi. Fillojmë me Shotën, po ku do të përfundojmë, na ndiqni.
syuni dashuroj në mëngjeset besuara për ty vuaj, për ty këndoj, sytë tu I adhuroj, për ati gjithmonë shpresoj, ke përtar e bukur si vera, për të më gëzuar si të zonë pranvera. Ke përtar e bukur si vera, për të më gëzuar si të zonë pranvera. Edhe ti më bone pak drit, shpirti im ty jam tu I të prit, shpirti im ty jam tu I të prit, në mëngjeset besuara, për ty vuaj, për ty këndoj, sytë tu I adhuroj, për ati gjithmonë shpresoj, ke përtar e bukur si vera, për të më gëzuar si të zonë pranvera. Ke përtar e bukur si vera, për të më gëzuar si të zonë pranvera. Program jashtëzakonisht I bukur, se dhe ke mundësi me kënu, edhe ke mundësi me këcy. Po, Po, me edhe she këngëtare që për shembull miren me muzikë, burrat me politikë, fëmijët me natë, vallëzim, s'ka. Po thua dhe fëmijët mirën me diçka. Ma mërmendja, unë po sigurisht që e kanë një profesion. Po vazhdoj me dëgju Ansamblin Shota, të cilët e kanë pas një pikë, tash 2 pika realisht, tash e kanë edhe një të tretën, po të afrohem kështu që me ta bëni pyetje. Përshëndetje, një prezantim I lehtë për publikun. Ju jeni? Lulzim Krasniqi. Lulzim, çfarë pike është në vazhdim prej Shotës? Bashk zaman të djalerisë. Bashk zaman të djalerisë. Oh, sa bukur, tamam për mua. Gjuro, amadoren. Faleminderit shumë se po gabimisht ka. Veç pak se. Po normal që ka me bo pyetje, po du me pyet Zenin pak për Shotën, për vallëzimin e Shotës, a bën pak kështu? Çka do me pyet për shembull? Po, ç'a bëj një pyetje të lehtë për vallëzimin e Shotës. Njerë duhet me kalu në komision. Cila ke pyetja? Është një e lehtë, besom që është një e lehtë. Po avrona kështu, ju kemi tregu që kemi me pas këngëtar të mirë njohore, kemi edhe Zenin, Zeni, mirë mbrama. Mirë mbrama, mirë sy gjeta. Po më vjen shumë mirë që je prezant në këtë natë festive, natën e fundit vitit, këtu në Radio TV Dukagjini. Sa po e kemi pa një performancë prej Ansamblit Shota. Më nëshme me dhonë një opinion për këtë pikë të bukur. Faleminderit shumë, është kënaqësi që jam në mesin e gjithë këtyre artistëve, po posaçërisht që jam duke ndjek performimin e Ansamblit Shota, I cili është krenaria e gjithë Kosovës. Andaj, faleminderit për paraqitjen, deri tani për vallën që ekzekutuan, për Miken, për këngën që këndoj, dhe për zotrin që tani do të këndoj, edhe presë dhe rizën dhe gjithë kolegë të tjerë. Andaj, qa me thonë, një duar trokitje dhe Shotës suksese. Unë s'kom qare pa falenderu Zenin, Zenelin, orkestrën vllazën. A I kif top vllazën Buxhovi? Këtë orkestrën, bashk ekipën, se unë në radar I rëshoj gati çdo ditë. Apo, vajzat si sërkade, besoj keni bo plan për sonte, apo? Mbetet të shihet. Edhe të dëgjohet. Atëherë vazhdoj me pikën tjetër nga Ansambli Shota dhe do të vazhdoj me këtë program të bukur.
të djalëris, por sa i mbusha 20 vjet. Bash zaman të djalëris, por sa i mbusha 20 vjet. Më djegë mami shtëpis, më shkoj jeta në gurbe. Më djegë mami shtëpis, më shkoj jeta në gurbe. Ju dallën dyshe ka fluturone, po a jep një porosi. Ju dallën dyshe ka fluturone, po a jep një porosi. E vitin kore ta kaloni, ju përshëndeti djalojri. Mos me shtjenë moj me dëbape, ma si mi sheme lotu i kja. Pas mje kënë pa besë pa fe, se prej peje dono me unda. Hajde ljule pëna, hajde pra moj ljuljanit, mos me len me hekuzit, se të kam pasi sy të padit, shumë dashkini kam pas me ty. Se të kam pasi sy të padit, shumë dashkini kam pas me ty. Mas jetin sa forte tu, zemrën time mira ma di, se mu kush ma ka
frelgu Pritem po vi pra Pritem pra se më ka marrë